urdrat e tillë të prokurorit shoqërohen menjëherë me ndalimin e personave. Policia i prangos të dyshuarit të cilët sillen në Prishtinë për të përgjigjur për hetimet në këtë ngjarje. Prokuror, cilë është bilanci i aksionit që u zhvillua gjatë ditës sotme? Po, deri më tani janë shoqëruar shumica e zyrtarëve të ATK-s, të cilët konsiderohet një numër i madh i tyre. E po ashtu është ndaluar edhe biznesmeni i cili konsiderohet si person i kyç në lestimimin e këtyre fakturave fiktive që arrin shumën prej 18 milion euro. Për momentin janë duke u zhvilluar bastiset ende në hotelin e biznesmenit, në shtëpin e të biznesmenit të dyshuar të dytë i cili gjendet në komunën e Podujevës, e po ashtu edhe janë shoqëruar zyrtarët e ATK-s në stacionin policor në Prishtinë.